Përshëndetje, mirëmëngjes ditëve shikuesve nga Unë Kapxhu, mirë se vini në transmetim drejt për drejt në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm dhe për këtë javë në emisionin Shtypi ditës dhe ju. Spari do të me ty sort gazetave për sot, pra për ditën e dhe datën 11 shkurt vitit 2019, do të kemi mundësi sot të nisim me gazetën Panorama. Do të jemi së pari me kryer artikullin. Afati për letrat, listat të përndjekurit që përfitojnë $20 milion. Ministria e Financave publikon listën e 2700 trashëgimtarëve që përfitojnë këstin e tretë të dëmshpërblimit. Afati deri më 12 mars për dokumentet e lexoni nga faqja 13 deri në faqen 16 për gjithë ata që janë të interesuar. Dajti i shpëtoi burgu të përjetshëm, 2 ministra kërcënojnë gjyqtarët, do shkoni prapa hekurave. Leshaj vendim kriminal i gjyqtarëve pa fe dhe pa atë. Në foto është Dritan Dajti dhe Ministri i Punëve të Brendshme Sandër Leshaj. Aktori portogallin nxjerr SMS me të dashurën, i kisha bler unas diamanti, shkonte me 4 njëherësh. Rezart Veleshnja linçon të dashurën në rrjetet sociale, zhduket disa orë dhe publikon videon më hakuan Instagramin. Lexoni në faqen 21, në foto është Rezart Veleshnja me të dashurën. Do të kemi mundësi që ta shohim pak edhe në brendësi. Protesta e 16 shkurtit Basha në Vlorë, ky sistem i kalbur nuk pastrohet, ta përmbysim. Denoncimi dyshimet për trafik droge, 2 të zhdukur në qytetin e Tepelenës. Qeveria vendimi lejon ndërtimin në zonën arkeologjike të Durrësit, në foto është kryebashkiaku aktual Vangjush Dako. Flet regjizori, Kumbara kujton filmat me Kiço Blushin, nuk të priste në bes. Në foto është për regjizori Semir Kumbaro. Në faqet 18 dhe 19 në brendësi do të kemi mundësi që të shohim opinionet e ditës së sotme. Marrim një pasazh për tyre. E kemi të parin në ekran, vjen nga Agron Gjek Markaj. Kronike ditëve ku çdo gjë është e mundur. Shqipëria nuk është me ajo që ka qenë, si mos o zot më keq është përkulur mbi hallet e veta dhe rënkon si dikur foka në tale. Një arsye ka, Mirela Kumbaro nuk është më ministre, kultura vojt, e pat, u shkri, e hangri, i madhi dreq. Ajo humbi pallën dhe mburojën si arbrit Gjergjin në motin e 1468-ës. Lavdia e saj s'ka nevojë për asgjë, e jona boll për të, aq sa nuk thuhet, të lind ky konstatim tek e sheh në Komisionin e Kulturës, duke gjykuar pedagog dhe student që po i bëjnë gjëmën vatanit. Të krisurit, nopranët e kanë plakur Edi Ramën me 20 vjet, i është thinjur mjekra, i janë shtuar rrudhat, flokët po i shogen, ndaj të vetët po përpiqen t'i kthejnë rinin e humbur zgëqeve plot jerm të politikës. Kjo është një pasazh nga opinioni i Agron Gjek Markajt, kronike ditëve ku çdo gjë është e mundur. Të plot pra në faqen 19, faqen në cilën ne jemi. Komenti tjetër vjen nga Thomas Bray, zgjidhja ende largët e krizës së Kosovës. Si këto ditë 20 vjet më parë në Rambouillet të Francës filloi konferenca ndërkombëtare e paqes për konfliktin që zgjaste disa dekada midis Serbisë dhe Kosovës, të banuar nga shqiptarët. Beogradi nuk pranonte asnjë propozim që i prezantoi. 24 mars 1999 NATO filloi ndërhyrjen ushtarake, të parën ndërhyrje gjatë ekzistencës së saj. Bombat e NATO-s detyruan ushtrinë serbe dhe shumë njësi paramilitare që të tërhiqeshin nga Kosova pasi kishin detyruar dëbimin e 800.000 shqiptarëve. Që prej asaj kohe Kosova, e cila u bë në 2008 shteti më i ri i Europës dhe u nda nga Serbia, u vendos pak a shumë në vëzhgimin ndërkombëtar. Trupa mbrojtëse e Kosovës e drejtuar nga NATO, KFOR u bë garanci për sigurinë. Bashkimi Evropian për 10 vjet me radhë që formonte me misionin e saj më të madh jashtë Bashkimit Evropian EULEX-in, një shtet juridik demokratik. Të plot realizohen në faqen 19 nga Deutsche Welle, nga Thomas Bray, zgjidhja ende e largët, kriza e Kosovës. Dhe në faqen 18 do të marrim opinionin nga Ilir Çumani, jetimja e harruar, vion edhe nga faqja e parë. Aty është edhe varri një vajze jetime, historia së cilës është e dhimbshme, quhej Giuliana Luli.
Ajo kur nuk e pati fatin të rritej si gjithë bashkëkandidatarët dhe bashkëmoshatarët e tjerë, papritmas, jeta e saj u kaput në mes, aty ku sapo kishte nisur të çel, me sëndrash dhe një botë të trazuar keq, me dhimbjesh, brengash dhe dëshirash të paplotësuara ndonjëherë. Okej, kjo ishte Gazeta Panorama, pam faqen e parë, por edhe në brendësi opinionet e ditës së sotme. Përfundojmë me këtë të përditshme, do të kemi mundësi që të zhvendosemi në këto momente dhe të shohim gazetën Mapo. E kemi në ekran kërë artikullin në gazetën Mapo. Dosja Dajti, Bashkimi Evropian, vendimi i apelit urgjentisht në KLG, pra urgjentisht në Këshillin e Lartë Gjyqësor. 3 ditë pas vendimit që çliron nga burgu i përjetshëm Dritan Dajtin, i akuzuar për vrasjen e 4 policëve, reaguan ministrat Etilda Gjonaj dhe Sandër Leshaj. Ata i quajtën vendimin aferë korruptive dhe kërkuan zhbërjen e tij. Reagon Partia Demokratike me kë flet nga burgu Dritan Dajti, ministrat Eunuk dhe kukullat e Ramës, ambasadori i Bashkimit Evropian, vlerësim urgjent të vendimit në KLG. Çdo gjë lexon në faqen 3 çfarë ka ndodhur për reagimet e ditës djeshme për dosjen e Dritan Dajtit. Botimi, origjina nga Puka dhe jeta në Jugosllavi e Ramush Haradinajt, nga Michael O'Reilly, pjesë nga libri Haga e Ramush Haradinaj, lexon në faqe 12 dhe 13. Rubrika Out of Box nga Anton Palushi, edhe për rastin e Kavajës nuk vlen zgjidhja e dehumanizmit. Sa herë ndodhin krime të rënda, nxitojmë të gjejmë përgjigje të shpejta dhe të thjeshta, por gjërat janë më të komplikuara, shkruan Anton Palushi, të plotë lexoni në faqen 2. Reagimi për dhunimin të miturës në Kavaj, proteste edhe në Tiranë. Përfaqësues të shoqërisë civile protestuan dje duke dënuar dhunën ndaj grave dhe vajzave. Ata kanë akuzuar institucionet shtetërore se për rastin e Kavajës nuk reaguan në kohë. Basha në Vlorë, largohem nëse nuk mbaj premtimet. Standard i ri, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i ka bërthirrje qytetarëve të Vlorës që me 16 shkurt të vinë në Tiranë në protest për të përmbysur qeverinë e ardhur në pushtet me paratë e krimit, shoqërohet edhe me një foto. Universitetet në betejë për të fituar besueshmërinë, qëllimet e zhvillimit qëndrueshëm për vitin 2015 UNESCO-s për herë të parë, ju bën thirrje qeverive të krijojnë bursa ndërkombëtare që do të siguronin studentëve në vendet në zhvillim një arsimim cilësor. Epoka digjitale, ja profesionet e reja që zgjidhen nga të rinj shqiptar dhe ekonomist të torturuar nga takimet. Do të shohim edhe të tjera zhvillime, por duke mbetur tek Mapo. Rama në Juglindje, kryeministri kthen syt nga rrugët dhe ujësjellësit. Në turin e tij në Juglindje, kreu i qeverisë inspektoi punimet në ujësjellësin e Ersekës, një investim 430 milion lek dhe në rrugën që lidh Malishin me fshatrat Libonik dhe Drithas. Koment nga Thomas Brej, që pa edhe mërëndësit gazetës Panorama, kriza e Kosovës, zgjidhja ende larg. Të plotë lexoni në faqen 6 tek Mapo. Koment i radhës, perëndimi pa busull nga Brett Stephens. Ndërsa opinioni vjen nga Bernd Rigert dhe mban titullin Provokimi i zë vendin politikës në Itali. Presidenti francez Emmanuel Macron thotë se i vjen keq për provokimet e vazhdueshme të populistëve në Itali. Ai ka heshtur shumë kohë, por tani ai i ka thirrur përkohësisht ambasadorin nga Palazzo Farnese për faqësia franceze e tij në Rom. Deklarata e Pallatit Elysee për aksionin dënues diplomatik që nuk duhet të ndodhte midis vendeve anëtare të Bashkimit Evropian u mor shumë për keq. Zërat thonë se marrëdhëniet midis qeverive të Parisit dhe Romës janë aq të këqija sa kur më parë pas luftës së dytë botërore. Reagimet e rrahjes populiste të ujit në Havan priteshin, ato tallen me Napoleonin ose me pirësin e shampanjës. Macron ofron tabel të mrekullueshme qitjeje për fushatën elektorale që është duke zhvilluar në Itali për zgjedhjet lokale të cilat mbahen. Pra opinioni nga Bernd Rigert ka të bëjë le të themi me një lloj tensioni mes Italisë dhe Francës. Okej, me opinionet e ditës sotme, ne përfundojmë gazetën Mapo, pasi ishte gjithçka në këtë të përditshme. Do të kemi mundësi që të zhvendosemi tek gazeta Tema. Do të shohim së pari krye artikullin ku në foton kryesore është pra i dënuari Dritan Dajti.
Ulën dënimin për dajtin, qeveria dhe Bashkimi Evropian në alarm, masa për gjyqtarët kriminal. Leshaj, Gjonaj, Soreka stolerojnë Partitë Demokratike kundër drejtësisë. Kënë mundësi të lexoni në faqen 3 pra gjithë çka ndodh me drejtëndajtjen mbi gjitha reagimet e ditës së djeshme. Lutjet e shqiptarëve dhe rituali për vitshëm në Washington, kemi dyshimin brerës se pjesëmarrja është për interesa meskine, personale dhe partijake. Rrëfimi Pandelimajkos për drejtorin dhe politikën ndër vite me patriarkun, të vetmin qëftova në dasmë kushtet që vendosëm ndaj Fatos Nanos. Do të jemi edhe me tjetër zhvillim në pjesën e poshtme me rastin e 102 vjetorit Musine Kokalari dhe përmbysja së drejtës zakonore, dënimi një gruaje, internimi i saj, vetmia imponuar nga diktatura. Kaluam në pjesën ballore, në pjesën e sipërme. Basha si kërkon kredi pra pushtet pa ofruar kolateral model të plotë rezoni në faqen e 7. Antena brenda familjes, Jarit i ngrihet morali për suksesin e protestës nga vizita e Lulit në Vlorë. Xhunga publikon rrëfimin e vajzës, më përdhënoi i dashuri dhe shoku i tij lexoni në faqen 6. Do të kalojmë pak në brendësi në faqet 8 dhe 9, do të gjejmë opinionet e ditës së sotme, që janë pasqyruar edhe në faqen e parë, por do të shohim ndonjë pasazh prej tyre. Jemi në faqen 8 në këto momente. Opinioni i parë ose më saktë editoriali vjen nga Mero Baze, reforma në drejtësi e ka fajin. Ka dy lloj reagimesh pas vendimit të një gjykate që i ka hequr dënimin e përjetshëm Dritan Dajtit, akuzuar për vrasjen e 4 oficerëve të policisë. Reagimi i parë dhe normal është ai që kërkon të ankimohet çështja, të verifikohet integriteti i trupit gjykues nga institucionet e reja që ka krijuar reforma në drejtësi. Kjo vjen nga zyrtarët lartë të qeverisë, të drejtësisë dhe institucionet ndërkombëtare. Por shohim pasazhin përmbledhës të gjithë këtij opinioni. Fakti që reforma në drejtësi po zbatohet dhe institucionet po ngrihen pavarësisht pengesave, i ka bërë të pashpresë një kategori të tillë nga njerëzit e drejtësisë. Për këtë arsye, ja vlen ta fajsojmë reformën në drejtësi, por jo si një e ardhme e keqe, por si një fund i së keqes, shkruan pra ndër të tjera Mero Baze. Po në faqen 8 kemi edhe opinionin Lumi Zagorijes, unë dhe kuçedra e oligarkisë. Vjen në opinionin nga Kristo Mërtiri, do të shohim pasazhin përmbledhës. Unë Vladimir, fjalët këngës së tufave të zojshve në atë lugin folet të heshtur në pamje, Uadi krojeve dhe burimeve të shumt, staneve dhe tëndeve, çajin e Lule Blirit që na përsilte me këmish dhe pantallona të reja në shkollë, kafshëve të egra e të ralla në pyllin e pafund e të tjerë, gjurmë të pashlyera që pikojnë ende nostalgji dhe mall për vlues. Shkruan ndër tjera pra Kristo Mërtiri në opinionin me titull Lumi Zagorijes, unë dhe kuçedra e oligarkisë. Kalojmë në këto momente në faqen 9, janë edhe dy opinionet e tjera. Protesta e 16 Shkurtit një ditë më pas, shkruan Alfred Peza. Ajo i 16 Shkurtit është thjesht dhe vetëm një protestë e radhës e organizuar nga disa parti politike opozitare kundër qeverisë, por liderët e opozitës sonë çuditërisht po e trajtojnë atë si të ishte një ditë edhe më e rëndësishme se sa ajo e zgjedhjeve parlamentare ku luhen fatet politike për 4 vite të ardhshme. Alfred Peza vjon, kjo taktik nuk është hera e parë që është përdorur nga udhëheqësit e opozitës sonë për protesta qytetare, por këtë radhë, ndryshe nga herët e tjera, dozat janë shtuar në maksimum, tonet te i kalojnë çdo limit dhe oferta e servirur si produkt i 16 Shkurtit, po te i kalon çdo realitet. Së fundi po në faqen 9 nga Zamira Çava, keni mundësi të lexoni 5 arsyet që e bëjnë zonë Mbashat padobishëm për kreun e opozitës. Si mund të thuash se do të hapësh filialin e universitetit në Kukës dhe do të kthesh në qendër kryqëzore? Si mund të thuash se do të heqësh traun dhe do prishësh kontratën me koncesionarin për mirëmbajtjen e rrugës së Kombit? Okej, 4 opinionet e ditës sot me gazetën Tema, i pam në brendësi në një pasazh për të kuptuar eksaktësisht edhe për çfarë flisnin. Ne përfunduam gazetën Tema në këtë moment, do të kemi mundësi që të vendosemi më njëherë tek e radhës, është gazeta Dita. Në foton kryesor janë Monika Kryemadhi dhe Etilda Gjonaj, hetim analizë çfarë ndodhi në Ministrinë e Drejtësisë, pra çfarë ndodhi në MD në Ministrinë e Drejtësisë. Detajet e 5 tenderave që sollën arrestimet dhe përplasjen e ministres Gjonaj me kryetarin e LSI-së Kryemadhi
Një histori që ka nisur në dhjetor 2016 dhe që doli në sipërfaqe pas përplasjeve të fundit politike mes presidentit dhe kryeministrit. Pse Gjonaj dhe Kryemadhi akuzojnë njëra tjetrën për shantazh, kush rezulton i implikuar në dyshimet për abuzime me tenderat në vlerë rreth 5 milion euro, kush ka firmosur dhe kush është në arati. A janë akuzat serioze apo do jetë edhe kjo një lojë politike që do të harohet pas 3 ditësh? Hetimin analizë për atë gazetës Dita e gjeni në faqen 2 dhe 3. Në brëndësi reforma zgjedhore thembra e akilit të zgjedhjeve parlamentare nga Erben Duka, në faqen 6 do të marrim disa vargje nga Erben Duka pak më vonë, mos i përdorni këto antibiotik janë të dëmshëm, mjeku në Dita. Rasti Gjuvani, ekspertiza masakra e djalit të ish deputetes mund të ishte parandaluar. Emrat ushtarakëve që refuzuan urdhrat në 97 në ekskluzive Spartak Braho, disa detaje dhe një intervistë për të mos harruar të pandëshkuarit që mendojnë dhe planifikojnë në këtë vend trazira dhe përgjakje të reja. Nga Bedri Islami keni mundësi lexoni sa vet duhet të vrasësh që të dënohesh përjetësisht. Nga Mojkom Zeqo, 2 letra të ralla nga shkrimtari Dritrua Golli gjeni në faqen 14. Në përgjithësi në faqen 6 pra do të shohim pak disa nga vargjet e poetit Erben Duka për të përfunduar edhe me gazetën Dita. Jemi në këto momente. Reforma e thellë zgjedhore është thembra e akilit në zgjedhjet e reja parlamentare. Mona me shtëpinë qendrore kësaj here do fitoj dhe pse reformën zgjedhore nuk e zë njeri në gojë. Ky do jetë qershori vetëm, nuk do ketë qershor të dytë, do jetë luli me Monikën, 2 palë zgjedhje në një ditë. Kuptohet parlamentarët janë më të rëndësishme, po ato tokë me lokalet janë 2 gjëra krejt të ndryshme. Lokalet mund të kuptohen dhe nga një me shkollë fillore, të tjerat s'mund të zhvillohen pa reformë të thellë zgjedhore, shkruan ndër tjera pra Erben Duka. Ishte gjithçka dhe nga gazetën Dita. Kalojmë tek Telegraf në këto momente. Gazeta Telegraf është e radhës, do të jemi edhe me këtë të përditshme, fokusuar për të parë gjithçka që është e pasqyruar në faqen e parë. I kemi në ekran gazetën Telegraf. Edhe laboratorët e spitaleve do të jepen me koncesion. Tabelës së PPP-ve, pagesat e të cilave vetëm për 2019 do të kushtojnë buxhetit të shtetit mbi 110 milion euro, do të shtohet edhe koncensioni i analizave spitalore me vlerë $90 milion. Fitues është konsorciumi shqiptaro-franko-holandez, por që pas tij fshihet familjari i një qeveritari të rëndësishëm. Kryebashkiaku Veliaj do vazhdojë investimet në dajt, i shkami punëtorëve do vihet në shërbim të aktiviteteve sportive. Dashamir Shehi, protesta e opozitës së bashkuar në 16 shkurt do të jetë pa afat, nuk largohemi nga sheshi pa rrëzuar Ramën. Shqipëria zgjen nga protestat, voa për zëri Amerikës, revolta në Tiranë kundër dhunimit të vajzave, në rrugë edhe banorët e Elbasanit dhe Beratit. Ministria Balluku show me pezullimin e heceve. Ekspertët Buxhuku, Shushku, Bojaxhi dhe Crawford, qëndrimet kontradiktore dhe të pabazuara në ligj të ministres së re të infrastrukturës dhe energjisë për ngritjen e koncesioneve, trembin dhe largojnë investitorët. Ekonomi dhe sociale u sjell se çkelin ligjin me faturimet familjare a forfe. Ekspozimi shqiptar ndaj rezervës valutore dhe borxhit, paradoks, taksat u rritën, por të ardhurat buxhetore ranë. Investigimi në televizionit italian Rai 3 nuk është lajm i mirë bashkëpunimi i politikës me grupet kriminale, pasi Shqipëria është një fazë ku mafia ka hyrë në parlament, jashtë si gjenerohen milionet e trafikut, drogës dhe pastrimit parave. Mirënjohje grave oficere fisnike të kombit, Kujtim Boriqi sjell për herë të parë oficerët shqiptar në rrjedhën e historisë, flasin shefi shtabit të forcave të armatosura Bardhyl Kolçaku dhe ish komandanti Rustem Peçi, ja emrat e drejtuesve të shkollës. Kalojmë së fundmi në këto momente edhe tek dy rubrika, mozaik dhe aktualitet së pari, Enver Cakaj përse donin kaq shumë Dritrua Gollin.
Rozi Theohari, Vacazela, shoqja jone e gjimnazit. Sport, Ismet Varfi, nderim për mjeshtën e sportit në vite. Tirana në poshtë Kuksin dhe afron Partizanin për në titullit. Mjekësi, zbuluhet mënyra e re për trajtimin e diabetit, mbi pesha dhe 3 këshillat për të mos pasur dhimbje shpine. Opinionet dhe komentet e ditës nga profesor doktor Përparim Kabo mund të lexoni kur vertikalet historike zbresin në shekullin e 6 pas Krishtit. Qemar Lame shkruan, jo imponime për ndryshimin e kufive Kosovë-Serbi. Kishte gazeta Telegraf për numrin e ditës së hënë dhe për datën 11 shkurt. Ne do të kalojmë në këto momente te gazeta e parafundit për ditën e sotme, është Nacional, një gazetë javore letrare dhe kulturore që ne shohim çdo ditë të hënë. Jemi me Gazeta Nacional në këto momente. Konferenca e Rambujes 20 vjet më vonë, faktet pa njohura më parë, cilat ishin qëndrimet e ish presidentit Berisha dhe aktorëve tjerë politik shqiptar, është një dosier nga Muj Buçpapaj. Përpjekja e përhequr Skënderbeun nga emri i heroit ton kombëtar nisma për vendosjen e shtatores në Ulqin. Bashko Stan Araku, njerëzor origjinal i prozës ton bashkohore, refleksion për 3 romanet e autorit lushnjar. Editorial, adoleshentët shqiptar të kërcënuar dhe të pambrojtur nga Ilia Larti. Nga Gzim Tushi dhe Fran Gjoka mund lexoni pse krimi në familje po merr jetë njerëzish. Fundi i gjetheve, poezi nga Laureta Pedoshati. Romani Dashuria kuantike e Filanit i Adem Demaçit, përcillet për banesën e fundit shkrimtari dhe publicisti Kiço Blushi. Në përgjithësi mos i lexoni poezi nga Charles Kenneth Williams, Mikeshat e Bllokut është një tregim nga Konstantin Dhamo, një putan kozmike, një tregim nga Arber Ahmetaj, Revolt, poezi nga Clarisa Rexhvelaj, proz nga Niko Gjoni, Adem Limani, Fran Leshi, poezi nga Seti Vladi, Hysen Hysa, Fatmira Loci, Buqa Softa, Miranda Dobraj dhe Mercedes Gega. Duke kishte edhe Gazeta Nacional në numrin e kësaj jave, numri i ditës së hënë, së fundmi kalojmë tek Panorama Sport. Marrim edhe zhvillimet sportive ditës dhe më pas përfundojmë gjithë pasurinë e shtypit për ditën e sotme. Përmes parime për Gazetën Panorama Sport. Shohim ky artikullin. Tirana shemb Kuksin, feston edhe Partizani. Bardhë e blut fitojnë me golin e Dokës, Mema do t'u bëjmë një nder edhe veriorëve. Nën kampionët akuza për gjyqtarët Tsungu për trajneri Kuksit, përgjegjësia është e imja. Reginaldo Sherr me Hasanin, tifozët kapen me portierin Frashëri. Halili ul euforinë e bardhë bluve, ishte thjesht një fitore. Kur kaq lart të kuq të provokojnë rivalët shumë ftohtë -8. Çdo gjë lexon nga faqja 2 deri në faqen 7, Kuksi Tirana në këtë foto kryesore shihni pra. Kuksi Tirana 0-1, lojtarët e Tiranës duke festuar golin e Albit Dokës. Nga faqja 2 deri në faqen 7 keni mundësi për të lexoni çfarë ka ndodhur ditën e djeshme në një ndeshje që është luajtur në Kamëz. Kriz goli, Kamza e merr pikë të Utës, flamurtari ndal luftëtarin. Kategoria superiore, java 21, Partizani Kastrioti 2-0, dje luajtur ndeshjet Kuksi Tirana 0-1, luftëtari flamurtari 0-0 dhe Teuta Kamza 0-0, pra në 3 ndeshje vetëm një gol, ndërsa sot mbyllet java 21 e superiores me ndeshjen Skënderbeu Laçi që luhet në Korçë në orën 18:00 pra në orën 6 pasdite. Legionarët gola për të tërë shënojnë Lenjani, Uzuni dhe Ismaili. Skandali teatrin ka vaj kryebashkiaku debat me tifozët. Vllaznia Nis Aratin, Bylisin nuk fal, shkodranët fitojnë bindshëm, drejtori Hasani likën e çoi në gjyq për shpifje. Berata si tomori për mbysje e çmendur ndaj Apolonisë, keni mundësi të lexoni në faqen 9, gjithsesi përpara se të shohim sportin nga nëna ndërkombëtare, futemi pak në brendësi në faqet 9 dhe 10 për të marrë rezultatet në ndeshjet e luajtura pra për kategorinë e parë. Dje për kategorinë e parë në grupin A luajtur ndeshjet Vllaznia Shënkolli 3-0, Beslidhja Vora 1-0,
Dinamo Iliria 2-0, ndërsa të shtunën në luajtën Veleçiku Erzeni 3-1 dhe Bureli Korabi 1-0. Ndërsa në grupin B janë luajtur Tomoria Polonia 3-2, Pogradeci Bylis 0-3, të shtunën janë luajtur Besa Ignatia 3-2, Orikumi Turbina 3-2 dhe Lushnjë Elbasani 3-1. Këto ishin rezultatet. Rikthehemi sërish faqen e parë të gazetës Panorama Sport për të marrë zhvillimet të tjera. U17 dhe U19 për ekipet e moshave Tirana dhe Shkëndia fantastike në start. Sot më shohim dhe zhvillimet nga sporti ndërkombëtar, nga sporti evropian. Fiton Juventus si Ronaldo mesazh Atleticos gol dhe asist me Sassuolon. Sassuolo Juventus ka përfunduar në shifrat 0-3. Serie A, paketa Piotek Milani kthehet në Champions, Milani poshti Cagliarin 3-0. Angli përbindëshi City 6 shuplaka Chelsea-t dhe Sarit. Dhe së fundmi Spanjë Barça ngjet sërish asist Realit për titullin kampion. Lexoni në faqen 20, Athletic Bilbao Barcelona është mbyllur në shifrat 0-0. Ishte gjithçka në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyre shtypit për ditën e sotme. Në këto momente do të na duhet që të shkutemi në pak sekonda reklamën, jep si të shkurtër publicitare, do të rikthehemi më njëherë së bashku për të nisur komunikimin për temën e ditës. Do të flasim për zgjedhjet lokale, zgjedhjet e 30 qershorit vitit 2019, ato që janë edhe të dekretuar pra dhe që dihet zyrtarisht që do të zhvillohen, dhe të bëjmë pyetje të thjeshtë, të paktën në këto momente që jeni, a do ta vot besonit kryebashkiakun tuaj aktual, pra po e themi nëse dikush telefonon nga Tirana, pyetja do të jetë që a do të vot besosh 30 qershorit Rënvelia, gjithmonë nëse ai kandidohet apo rikandidohet nga partia, ose nëse telefonon dikush nga Shkodra, që ne kemi telefonues, pyetja do të jetë që a e vot beson Voltana Ademin, edhe ajo gjithmonë nëse rikandidohet. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mund të flisni? Mëngjes. Të përshëndes, të uroj një javë të mbar. Përshëndetje unë. Nga në telefonon? Unë telefonoj nga Tropoja. Nga Tropoja, po kënaqësi. Më duhet ju pyes sot nga në telefononi, kuptimin që me që po flasim për pushtetin lokal edhe ç'më thua për temën e ditës? Në mos gaboj ju keni kryetar bashkie Besnik Dusha, ish deputet. Do ta rikonfirmonit, ka punuar mjaftueshëm për Bajram Curin apo jo? Besnik Dusha ka punuar mjaftueshëm, me qenë se është Besnik Dusha ka punuar mjaftueshëm për arsye se ka qenë me bindje të djasta dhe shteti ka qenë domethënë qeveria e majt. Edhe ju thoni që nuk ka marrë shumë fonde? Dhe jo ka punuar, ka investuar. Po. Jo, ka investuar në Tropoj, ka investuar përmes qeverie. Përmes qeverie? Pra, përmes qeverie. Pra ka një bashkëpunim domethënë, ka një bashkëpunim dhe kjo na vjen mirë. Një qeveri e majt bashkëpunon me një bashki të djathtë. Kështu duhet jetë. Po. Dhe kisha edhe një tjetër. Po. Dhe kisha një tjetër. Ditën e shtunë ishte emisioni dhe të bëjt lumtur nga Albana Osmani. Okej, po mirë, ne nuk jemi në atë ekran këtu. Këtu jemi report televizion, nuk e di se kam ndjekur. Shka që në vend se të diskutoj çështja e ka vajzë për me një psikolog, për një drejtues emisioni realist, duhet që Albana Osmani përmes një kontari i joshi mbi 15-20 vajza mas një kontari. Prandaj këto janë gjëra që duhet me thonë tjetër me psikolog. Nuk di ç'të them, ai është ekran tjetër, domethënë unë mbaj përgjegjësi për këtë ku punojmë këtu apo dhe për programin e mëngjesit. Të falenderoj për telefonatën. Tema e ditës me ç'kuptova unë ju thoshit që do ta vot besonit kryebashkiakun e Tropojës apo të Bajramcurit. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, nga na telefonon? Unë Napolitani i Beradit Skrapari. Po, ti që nge fix nga qyteti ku unë kam jetuar për i vitesh. Po, Politan. Po. Ne kemi Adriatik Zotka. Përshëndes edhe juve gjithë të mira. Tani, Adriatik Zotka, ai ka që kur kam qenë unë atje, që në 2003, në gjithë ato vite. Ai si pavdekshëm. Pse do e vot besoni prapë që ose kandidonë? Për mua po njerë, e për gjithë po, përse ka bërë për Politanin, edhe për bashkinë e Politanit. E kuptoj. Po, kisha një diçka tjetër tash. Patjetër. Mi problem
për problemin e bujqësisë, që mora një era dhe parë, dhe të ngritë një problem çështjen e korrupsionit bujqësi. E di Rama ku bëhet korrupsioni në bujqësi? Voja se mund të kjo e di Rama. Bëhet në parara bëhet. Në bujqësi nuk bëhet në brëzyra, po bëhet në parara me ata deleguajt e AZPR me hajdutët e AZPR. E ka bërë aplikimi më datën 5/3 të vitit kaluar dhe më mëzoj një ashpërdorimi 330 rregullim, më mëzoj fishek, mi herë në lekë bukur sa ti jam drejt falimentimin sepse unë nuk e majtot me atë udhishë me dy lymë. Jam drejtuar dhe di Ramës. Jam drejtuar. Po së pare ke drejtoria rajonale bujqësore. I kërkojnë e di Ramën me çdo kusht që të vinë një komision verifikimi ta verifikojnë vend. Një tjetër, i kërkoj e di Ramës, i kërkoj e di Ramës publikisht, atë gjojë përmes televizionit tuaj, që të ushtroj kontrol paralel në të gjitha ato kontrole që ka bërë ata për investimin nga ana financiare të infermerëve. Të vitë bëj kontrol paralel. E qartë. Pikë mua beti. Unë nuk i tërë në se që them, sepse e shikoj vetë qa punë e kam bërë, e në qëtë të bëj kontroli të vi pa vjenin time. Mos të lejmoj fare mua, të vejnë bashkit, soj ku e ka filani tokën, të vejnë të shikojnë, në tash të vlesojnë, në tash mos të vlesojnë. E kuptoj. Më nësorën fishek, po e hapë, po e punojnë tokën me thonjë. Dhe këta që janë poshë, këtuje, nuk flasë për qeveritan, këta që janë poshë, këtuje, ta që përja që janë komplet korruptuar. I seme di Ramës edhe njerë të bëjnë me çdo kush kontrol paralel. Dekord, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, shpresojmë që këto problemet tuaja, le themi me drejtorinë rajonale bujqësore, bie kam Shtypin, apo edhe ata që janë në terren, si thonë ju, të marrin zgjidhje edhe për përgjigjen që më datë për temën e ditës. Marrim një tjetër telefonat, urdhëroni. Mirëmëngjes, ulni pak zërin e televizorit. Po, mirëmëngjes, mirë se vjen. Më duhet pyes nga telefonon sot për të qenë korrekt me temën e ditës. Po, për temën, po të shpjegoj për temën. Po. Nuk ka asnjë koment për punë se kjo alvën bosh karravin nga ti vën. Napëm asnjë premtim asnjë. Duhet të një. Udhën. Atë përshëndromi pak tek pushteti lokal, domethënë. Në pushteti lokal pra s'kan gjallë bën kurrë se ndonjë. Derisa unë kam 30 vjeç që s'kam drejt pronet. Nuk e kam pronen të atë. Nuk bëhet fjalë. Ju nga na telefononi, kë keni kryebashkiak apo kryebashkiake? Malësia madhe për më. Malësia madhe. Kë keni ju atje? Tonin Marinaj? Po, Marinaj. Po. Në 30 qershor, nëse partia atë e rikandidon, ju e vot besonit apo nuk ka bërë një punë të mirë? Si sënë s'kanë bërë, jo për 4 vjetë, as 4 vjetë në eshën këtë s'bërë të kërësën dhe sa ka shko për pohë në zërë, kajtë, s'ka kërësën. 5 vjetë për kërësën, a vëtën. Këna i problem tjetër, ta më jo dhe më hetë tjetër. Po. Ti për punë të rrugë, se 13 kilometra që është Koplik Dedaj. Qa rrugë, Koplik? Dedaj. Koplik Dedaj? Do të rrugë shëravim, rëndi, unë që ditëm, asë është të adresë, asë me kanë nga dharë, të në grobat të në i brejti zotit, shumë që diqme. Edhe ka më Shtypin lidh në i zonë të madhe, ha? Po normal, 30 kilometra. Ja, është... Lidhë dhe frethin, lidhë dhe burgën, ma që edhe ka shumë levizje, shumë që diqme. Edhe razmën edhe thethin, ha? Po, normal, sa nej. Unë në theth kam qënë njërë, në më thënë. Po, nuk di nga sjeratin, di nga gazetora, e kanë nëse e nga në herë, po. Ja, kam qënë unë, më njësoj kam më këte nga qafethore, së nga boga qafethore edhe. Po, këtu, që kutën marësit më dhe. Po. Rruga e razmës më. Se mbaj mëndu, bën disa vite. Okej. Mirë, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, do shënë mërmjet kolegët në Shkodër në gjendin e këtij segmenti rrugor që zotëria thot. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Të dëgjoj shumë mirë nga në telefononi. Edhe unë ju telefonoj nga Malësia Madhe, por ndaj mendime të ndryshme me parafolsin zotëri. Mendime ndryshme, për shembull. Po, nëse partia socialiste kandidon përsëri
zotin Tonin Marina, unë me gjithë shpirt me zemër e votën. Edhe në një analizë që ka po kryesia Partisë Socialiste, zotin Tonin Marina është pall i dyti krye bashkiak në Shqipëri pas të Rendelis. Është i vetmi person që nuk ka sjell asë një lloj trazire në kuptimin e fjalës, nuk i ka një skandal në i kështu gjatë mandatit tij 4 vjeçar. Është një figurë e pastër dhe administrata e tij më sa shembullore. Ka morë në të dy kërast, majta zotgjata se ka bërë një administratë shkëlqyeshme. Shumë mirë. Nuk flas për tifozak, por është 80% e opinionit marxist mallë kështu. Gjithsesi ka edhe menime si parafolsi, është drejtë e tij, ka edhe tjerë si ai, por kjo është një paket. Prandaj zoti Tonin Marina 99% do ta kundërshtojë PS-ja, se unë bëj pjesë në struktura, edhe e ka fitoren e sigurt. Okej, dakord. Mirë, të përshëndes. Falenderoj për telefonatën. Kjo është ajo në fakt, le të themi jemi diku 4 muaj gjysmë para zgjedhjeve lokale dhe të shohim pak ç'mendojnë të paktën për kryebashkiakët aktual qytetarët, më pastaj kur zyrtarizohen kandidatët do të diskutojmë edhe një herë tjetër. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Urdhëroni, mund të flisni. Alo, mirëmëngjes Andi. Mirëmëngjes, nga në telefonon? Nga Tropoja. Nga Tropoja, po mori dhe një tjetër zotëri nga Tropoja. Ju, nëse... Po nuk kam kombinua, po mani vetë o të mirët. Patjetër, se cili ka... Duroj gjithë mirë atje personalisht. Edhe unë duroj një javë të mbarë. Që më thua pastaj për temën e ditës për kryebashkiakun? Ka punuar mirë apo jo? Kryetari bashkiaki Tropojës me thonë 2 ketën mirë ka punuar. Unë jam i majtë për bjenjet, por a i ka punuar, qeveria ka një muaj Gjerama ka punuar jashtë mase për Tropojën. Edhe a i ka menaxhue më të miri. Një defekt e ka se me të majtit a i nuk qeveris, nuk ka majtë. Të administrat. Po mirë tani, një pyetje ta bëj unë kështu dy. Me punën, ai besnik Dusha është i PD-s, domethënë. Me punën e tij e i kënaqur sepse ka bashkëpunuar dhe me qeverinë, këtë më tha dhe zotëria parafolës, edhe shumë mirë që ka i bashkëpunim tillë. Po e kuptoj. Po ti the që janë dhe socialist. Votën ja jep këtij nëse ri kandidon sërish ky PD-s apo aty ndryshon puna? Ja nuk jap votën. Nuk ja jep votën. Po pse mo me punët e tij është i kënaqur? Me punët e tij është i kënaqur, pse jo? Shiko. Ka punua, po ta thash defektin që ka, me socialistat nuk fort merret. Ju thoni që të bashkëpunoj me socialistët aty në bashkinë qytet? Patjetër. Këtë defekt ka. Atë merite ka që ka punua me kryeministrin, edhe unë e besoj që Tropojon do të 16 nuk do të përgjigjen, sepse nuk kanë asnjë arsye të shkojnë mas lëzim basën sa liberisht. Okej. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, në shumë disa komente në rrjetet sociale. Haki Shkopi shkruan, mirëmëngjes Andi, thotë, unë nuk kam mundësi të votoj, thotë, se banoj në Milano. Po të isha atje, thotë, kam mundësi të votoja më të miri, thotë, edhe që bënde punën si zotin Velje, thotë, e ka ndryshuar faqen Tiranës, dhe këtë mandat do ndryshoj dhe periferit. Ky është kryebashkiak, thotë, që duhet Shqipërisë, kështu duhet jenë të gjithë, edhe kryebashkiakët edhe ministrat, atëherë mund bëhet Shqipëria për ndryshe është në vend numëro. Haki Shkopi pra banon në Milano në shkruan nga ndej. Xhemi Neziri komenton, mirëmëngjes Andi, thotë, për gjushin kur, thotë, e ka prish Durrësin fare, thotë, nga plazhi me ato rotondot vogla, thotë, që ka bërë dhe Durrësi, thotë, është i gjithi beton. Liliana Torishta shkruan, mirëmëngjes Andi, thotë, ju uroj një javë të mbarë, thotë, ty edhe televizionin dhe Report TV, edhe ne të urojmë një javë të mbarë. Patjetër, thotë, do e votoja, po ti ishte, thotë, si zoti Velia që ka bërë Tiranën modeli, thotë, e jo si në Shkodër që s'është vënë dorë fare për asgjë. Ditë them, thotë, që në Zoga i vazhdojnë nxënësit dhe gjimnazistët shkollën në Shkodër pa tolan, këtë nuk e kuptoj shumë. Një familje, thotë, ka nga 2-3 nxënës në shkollë. Okej. Beta Cani komenton, mirëmëngjes Andi, jam i qytetari nga Gjirokastra, thotë, nuk e votoj, thotë, kur një kryebashkiake si kjo që kemi. Momentalisht në Gjirokastër është
Zamira Ramin, mos gaboj. Si që kemi, thotë, është një femër e pa shpirt, nuk ka bërë asgjë, thotë, dhe sidomos për fshatrat, erdhi vetëm për vot, thotë, dhe se ktheu më kokën dhe zhduket sa më parë. Okej, Vionit komentoni, do të lexoj të tjera opinione. Përshëndetje, marr telefonatën e radhës në studio. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të përshëndes, nga na telefonon, do të pyes. Nga Vora. Po. Nga Vora, po. Ju keni zonin Fiqiri Ismaili. Shumë të akord në Zotnin që ka 14 vjetë që rri këtë Erbashkia. Nuk jetë akord me atje është Fiqiri Ismaili, është të themi dhe... Asë kam qenë, asë jo. Dhe qytetarë. Do hëllë pse. Pse? 14 vjetë populli e ka mbajtur atë. Me 14 nëntorë të vitit 2013, kërë ka nisë një avion me helikopter me drogë, drejt Italisë. Nga e diti këtë, nga e diti. Më falë, o lejmrua, ka unë o lejmrua, kam qenë roje. Po pse se denoncon, se kjo është një gjë shumë e rëndë. Po për Shurëbali edhe rri në dosit e policisë Vorës. A, e ke denoncuar dhe flenë polici, thëne? Po, o lejmru, e formos, letat bardha atje për nese e për policia, s'ka problem, ajo të gjivet ajo, se të o lejmru Ministria e Drejtësisë për qështja. Një kjo, e dyta, ka pështu 7 hektar tokë. Qysh nga Gratesi e deri në Rinas. 7 hektar tokë i ka pushtu, i ka fut për dhe këtë atyne si me masit të bëhë presës. O bon 2. Të tretën, ka bo 10 palate për një vit. Bërës në 4 miliard lek. Aji ka aty. Plus saj, ka fabrika mirëvit. Agroblendin. E të gjitha ka pështuaj tokë sa nuk bën vaki. Nuk bën vaki. A është bë si Berlusconi. Një grup hajtutësh të cilë ka shqitur 6 hektar tokë në Rinas. Në Rinas, firmës Gjermane. Këtu e kemi nërmu ato ministrë e drejtësisë, kemi nërmu prokurorin, sa të formos paku, jemi atje 120 firma kemi i ka atje në dosje. Pra naj unë nuk dërë kam drejt tjera bot atje, asë jem bot. E si e bërë, se më shka si së rinjë zërë, nuk je ku shkon e të lapozësh, që që halë të avgjeli, për nuk bo vaki, që të kuar më mandata i për këtë qeshke, se ka prokuroria tje. Dekord. Se prokuroria të japi, të ketë pasoja të rënda. Dekord, të falenderoj. Pra, ju, kryebashkiakun aktual të Vorës, që ka shumë vite në fakt, i thoni 14, nuk e votoni më ju personalisht. Tavlan Tore e shkruar mirëmëngjes, thotë, doja të thoja që a mund të bëni një emision për gjitha gjërat, thotë, akuzat që politikanët i bëjnë njëri tjetrit, a kanë një gazetar, thotë, janë nxjerrin maskën këtyre maskareve. Ne kemi diskutuar për gjitha akuzat e politikanëve, domethënë. Avdyl Blakçori shkruan që jeton në Francë, ande thotë unë jam origjinë nga Durrësi dhe them thotë pse duhet votohet Gjushi thotë me gjithë ato skandale, a thua që qyteti Durrësit thotë nuk ka më njerëz të ndershëm dhe të mirë, duhet ndryshim se s'bën. Në fakt, dje diku lexova që Taulan Balla, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, kishte thënë diçka që linte të nënkuptohej që ndoshta Vangjush Dako nuk do rikandidohet, do mbetet një njeri i rëndësishëm Partisë Socialiste, nuk e di eksaktësisht, paktën kështu ishte deshifruar tek ato media që unë e lexova. Adriatik Lumani shkruan mirëmëngjes Sandi thotë, për Shkodrën them thotë, Voltana asgjë nuk ka bërë për qytetin e vet thotë që ka zgjedhur, plus kësaj thotë e nxori vllaznin në kategorinë e dytë thotë. Imagjinoni sa ka bërë për këtë qytet thotë. Nga Gjermania ju përshëndes një ditë të mbarë dhe një javë të mbarë dhe ne të përshëndesim, ju e doni në Gjermani, por keni këtë mendim për Shkodrën, me që kam shtypjen do thotë që jeni shkodran. Gjovalin Lesi thotë mirëmëngjes nga Italia, ju uroj një ditë të mbarë thotë. Ju si drejtues emision dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë, edhe në emër të shqiptarëve dhe unë të uroj një ditë të mbarë. Mendimi im thotë protestat të ketë, por mos të jenë politike, thotë dhe me gjak thotë si larg dhunës respekte. Okej, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Jeni me komentet më burr. Po tani edhe komentet edhe ata janë pjesë e programit. Kem drejt. Ore. Për këtë votoj për këta, po rrotaj duhet. Nga në telefonon janë, nga në telefonon. Nga Lushnja po flasun. Nga Lushnja, po. Kë keni ju akoma ti, Fatos Tushën? Fatos Tushën. Voton prapa apo jo? Po pse të votojnë dhe sa në mytën tokat nga ujë sirri. Votojnë në ujë sirri.
Po? Shëndetësien e skemi, po që ndu neve? Për të vjallë, që e i betes, a i ma kokra hajdutit, edhe këj me zemë, këj ma hajdut. Dhe me një ke ma shkjela, të jek një ufshatar, po nuk e tinë nda, se gjysë ma dush janë të ardhur. Dhe në një jemi ne, jemi në shatë. Po? Edhe në tonë, jek një ufshatar, që ufshatar shmë, po në ufshatar edhe në votën atë që është gati kësëte. Po ka zanë ca mide, ati në arë të dhe në dhjenë, bëjsh u punojnë, masor dhjenë fillon të lavarë. Po? Po që e du me da? Tokët e në gjithë djerë, pluk qërën, tush kapjan, tokët që majnë qysmë në Shqipëris me bukë. Janë gjithë djerë dhe po metën. Kanalet e më papastru. Po që e du me da më shumë? A të vinë të marrin tokës e ne nuk pagujnë taksë mone. Ne po pagujnë taksë tokët mytën, ne nuk pagujnë taksë. Shiko, disa sektor i ka dhe qeveria qendrore, Ore, po të themë unë nga tonë të këtëm të vjakë qërë më të... Jo vetëm bashkia, do më thënë, po... Pra, ju thoni që nuk e voton më Fatostushën në Lushi. Nuk tu mazine, nuk tu maz buk, as uj, as... E në hajnë nuk pa tu mëne. Okej. Tu mazine jo e burë, të të gopëm ta. Mirë, të falenderojt për shëndes, nuk e fajtë, në thëmë, problematikën e ke tek paka shumë tek bujësia, për mbytën tokat e tjere, kanali kolluese, kështu që nuk e fajtë. Ne rikthehemi të flasim, pavarësisht në çdo telefonat kemi marrë mendimin për temën e ditës, për zgjedhjet e 30 qershorit, nëse kryebashkiaku aktual rikandidohej, ju e jepni tjetër mandat apo jo, për kuptimin për të parë edhe nga gjithë Shqipëria që na telefonojnë, janë të kënaqur apo jo me kryebashkiakun aktual, pra kanë punuar apo jo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, përshëndetje i nderuar. Të përshëndes. Nga na telefonon? Unë telefonoj nga Tirana. Njësia bashkiake 11. 11, zona Laprakës si bie, Pa, në zonë e Laprakës shumë i takot. Tani për temën e ditës ç'më thua? Për sa i takot jemi ditë, për kryebashkiakun, me thonë drejtën kryebashkiaku ka punua, por kryebashkiaku ka pas fare sa duhesh për të punuar, ka punuar me thonë drejtën, por për mua dhe për lagjen time, këto ku banojnë për komunitetin këto për shark meje, nuk ka ba asnjë gjë e Rionvelia. Unë për vete si person e kom vatuar Rionvelin, se jam i maj që është nga dhe njëshin e din, ku shumë jef mua e din. 30 qershor, që do bësh? Unë me 30 qershor, me të thonë drejtën e Rionvelin, unë nuk do të votoj për arsye se Rionvelin ishte edhe publikisht në televizorin tuaj edhe në tek shaku. I kom kërkuar që në 2009 kem pas planifikue ku ishë kryetar bashkie Edi Rama dhe nën kryetar Shalqi, kem pas planifikue me ba një shkollë tu tek lagja ime, tek doni... Ja kam diskutuar disa herë dhe se prap nuk mori mas, absolutisht as i lloj mas, as i lloj gjaje. Edhe do rrugica si kem tu në mes lagjes pun 200 metër, 300 metër rrugica që na kanë ngel kështu sigur pingat e grisura. Nuk i ka bon, nuk ka qa kokën. Prandaj, unë nuk e votoj absolutisht Rionvelin për këtë punë, pa kënaqshme që ka bon për komunitetin ku bënoj edhe për mua si person. E kuptoj. Ju doni një shkollë aty afër, doni një shkollë? Po, unë doni një shkollë sepse fëmijët këtu janë fëmijët, shiko, i ndëruam ande. Këtu kam fëmijë, unë po ka edhe njerëzit që më rrethojnë. Kemi fëmijë që shkojnë, janë në klasën e 3 dhe shkojnë në turrin e 2 tek 7 marsi. Po, e mbaj mend si problematik, ju doni një shkollë aty pranë, po. Nga, e ma mend, po. As ka autobus, as ka fugon, që i merë vetëm që se i pagua parë fugon, pa dhe me fugona nuk pa i përbalohet, se janë njerëz shumë, janë fëmijë shumë, sa një komunitet i madh këtu. Prandaj ky Rionvelia sa rritu prish rrugë, të bë rrugë. Ma mirë të kishte bën shkollë, se të kishte ti do vota më shumë dhe prestij më shumë. Pra, kjo është një sekund këmë edhe një gjë. Kjo është më shumë për gjithë komin shqiptar për mendimin tim. Po, shumë shkurt, jepi, shkurt. E në gjohat e një gazetë, sot që mundohen tek gazete a fundit që ishte kjo
Bulevard, në që ishte kjo gazeta. Nacional, ha? Nacional, po. Aty në gjoha që gjithë shka Skënderbeu për mundohet me hesi herojnë komtar, për ja hesi emrin që heroj komtar, dhe për të artu ka emrin e gjithë Skënderbeu. Po kush është ai lloj robi, kush? A i thot vetin njeria që mas 600 vjeç mundohet për ta vlerësuar Skënderbeu, gjithë Skënderbeutin. Unë për vetën nuk e quaj njeri, as nuk e quaj absolutisht, nuk e quaj rob atë njeri, po të pak të s'pas ka qenë luftar, s'pas ka qenë njeri të dëshmor, s'pas ka qenë hero. Unë me ndihmën e regjisë... Po që merrem me këtë në vdekurin para 600 vjetë. Shiko, me ndihmën e regjisë ta tregoj edhe një shumë shkurt, thot, është një nismë për një vendosje të njështatores në Ulqin. Dhe thot përpjekja për të hequr Skënderbeun nga emri i heroit ton kombëtar. Kështu është materiali që ju keni lexuar. A është ashtu si që them unë, apo ndryshe, po mundohet me heq emrin si heroi kombëtar. Ja pra e kemi, faleminderit edhe regjisë, ja pra këtë e kemi, thot përpjekja për të hequr Skënderbeun nga emri i heroit ton kombëtar. Nismë për vendosjen e shtatores në Ulqin të Malit të Zi. Nuk po lexojmë tani brenda, po marrin vetëm këtë çfarë shkruhet në artikull. Po them, nuk më duket të përshtatshme me heq emrin e gjithë Skënderbeut si heroi kombëtar. Nuk më pëlqen. Mirë, të falenderoj. Të përshëndes, falenderoj telefonatën. Dersiana Adrelim shkruan në Facebook. Unë thot në asnjë mënyrë vetëm po undrua, thot, le tjetë ç'të doj edhe me brirë tjetë. Nuk e voton kryebashkian aktual, po thjesht nuk e dim që nga na shkruan për të kuptuar se për cili bëhet fjalë. Bashkim Smaga i komenton, mirëmëngjes Andi, thot, për kryetaren e bashkisë malësi e madhe, thot, do jetë shumë e drejtë votohet përsëri Tonin Marina, i thot, e ka ndryshuar pamjen e malësisë madhe, thot, ka një ndryshim 360 gradë, thot, me para 4 vitesh. Okej. Mali Reçi shkruan, jo, thot se është në gjumë, 4 vjetë nuk ka vendosur një tull, thot, vetëm raki dhe pilaf, thot, nga Burreli është turpi i vendit. Okej, në Burrel është kryebashkiak me mbiemër Rizvani, Nezir Rizvani, në Mosgaboj. Sulë Beqire shkruan po, pra do e vot beson dhe kryebashkiakun aktual, por nuk e dim në qytet është. Irena Dajlani shkruan sigurisht që po. Albert Kita komenton, do bojkotoj gjithë klasën politike, thot, sepse janë banda dhe jo politikan. Mirëmëngjesi, marrim telefonatën në radhës në studio, urdhëroni. Mirëmëngjes, Andi. Të përshëndes. Nga na telefonon që le të themi të bëjmë edhe lidhjen me... Unë telefonoj nga atë afër, nga kodra sanatoriumit. Kjo pjesa këtu e lagjes tek sanatoriumi. Okej, domethënë në Tiranë, në Tiranë. Rruga se vjet drojtja aty afër. Po, e kam parasysh atë zonë, e kam parasysh. Po, e di që ke parasysh, s'ka problem. Po. Megjithatë, mendoj se Erion Velia për pjesën e Tiranës, që është që quhet qendër e çik më shumë se qendra e tjera, ka bën një punë shumë të lavdrueshme. Dhe është mirë me thonë të vërtetën ashtu siç e shohin me sy. Çfarë ka qenë bërë cop. Tash për mi bë koment, në të vërtetë ka lezet futesh në Tiranë, por periferia Andi ngjelet për të dëshiruar. Për shembull, aty ku jam unë, se të flasim tamam. Po, patjetër. Ujët e zeza cop, me tuba të cilet i kemi dhënë atëherë kur erdhën. Ujët e bardha, me qenë se unë jam në pjesën lindore, domethënë edhe për 20 metra, 30 metra në rrugën që çon sanatorium, është për faqe zezë, domethënë ujët e bardha po na fshin në ditë, shqyr që nuk ka rënë në shiu madh tek ne, se për zotin ata shtëpia do i dalin themelet. Pra, gjitha ajo pjesë, nuk folet për gjitha ajo pjesë e lagjes shteti deri ke Çallak. Por ane nga gropa, ane nga pjesa poshtë, ane nga lagja e juj, unë nuk e di. Shkoj herë se nuk e di se sa është punuar, po flas për lagjen tonë. Cop. Jo, atje ku jemi ne, se ne kemi lagjet afër, atje ku jemi ne kështu me përmbytje me ujëra të zeza gjëra, s'ka probleme, jo. E vëshikër, më bëhet kjefi për te. Po se është e zonë e lartë ajo, edhe aty ku jeni ju është zonë e lartë, për të përmbytur është vështirë, po... Po, pikrisht. Po, nuk ka si kanal, më ande, të shi, ka si kanal, asi tupa, si gjë. Po, të gjitha këta nuk janë punë tona janë, po e punë të bashkisë, po e nuk tonë e investim të malë. Të shi, do të them këtë tjetërën, që ushtrua një me bituma që të i lagje i quet lagja Osma, dhe për një herë në televizion që kur u bonomi.
Po ato, aje ka lagje vjetër, është lagje që ku kanë harë, ata kanë harë kohën tjetër, në kohën e kur ishte ai tjetëri. Po pra, mbaj mendun këtë, ndoshëm në televizion që tha lagja e osmëve. Po qa ishte, a ishte, po me gjithate, unë nuk jam në kundërshtim pse hodhi atje, po pse s'bëhet punë tek neve. Pra, unë për vete, personalisht, unë do abstenoj. Nuk votoj, do abstenoj, pra, nuk do të votoj fare. Ja, vetë për këtë, plus që me gjithë periferia këne, nuk ka marrë përsipër që të bëj avokatin, ose të bëj atë të titurin, po edhe periferia këtej, absolutisht për fshatin asgjë. Nuk kam dëtyrje. Bashkia fare, nuk është interesuar. Pra, Erioni vetë, që unë e respektoj, e kam votuar, pra, jo unë, po edhe familjerisht, me gjithë atë që nuk e njëzi, por ka punuar për qendën. Po kënej, nuk janë njerëz këto. Pra ju thoni që investimet të shtrihen edhe në periferi. Kur vdesin? Ja, kur. Jo më them çfarë thoni dhe çfarë kërkoni ju. Edhe që kjo zonë e Saukut Sandariumit, shiko, me bashkinë e madhe që është tani, Sauku Sandariumi nuk quhen shumë periferie. Periferi tashmë mund të quhen edhe fshatrat. Se edhe Bërzhita është Tiranë, edhe Krapa është Tiranë tani, etj. Si janë mes komuna. E deri ke Republika e Futbollit. Po, deri atje, nuk e di atë, deri atje. Okej. Mirë. Të falenderoj për vetëm një moment. Shiko. Ka shumë gjëra, nuk jam kundra, por unë jam i pakënaqur, Shkurt, me gjithatë faleminderit. Ne e kuptoj. Mirë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën. Do të na duhet që të shkputemi këto momente. Në pak sekonda reklama, rikthehemi më njëherë, kam vështirë një temë interesante, sepse le të themi bëjmë një lloj sondazhi që kuptojmë punën e bashkive respektive nëpërmjet telefonatave ndryshme nga qytete të ndryshme, pra çfarë është bërë dhe çfarë duhet bëhet pak a shumë. Më njëherë pas pak. Përshëndetje. Mirë Adi. Mirë se vjen në program, nga na telefonon. Unë ju telefonoj nga fshati Mazhe Vogël e Krujës. E Krujës. Pra do të thotë që jeni me kryetarin e bashkisë Krujës, në kuptimin. Po, përshëndes për emisionin, të uroj gjithë mirë, një javë të mbarë. Të falenderoj, edhe unë uroj një javë të mbarë. Për temën e ditës, ç'më thua, ka punuar, ju ka mbështetur ndo pak bashkia e Krujës, se meriton ai kryetari një tjetër mandat 30 qershor apo jo? Andi. Urdhë. Të dua shumë, të shkosh në Krujë, të shohë se ç'po bëhet në Krujë, në sheshin e Krujës, ti do kënaqesh. Çfarë bëhet? Është bërë një punë e madhe. Dhe fush Krujë po ashtu e kudo. E Krujë ka hap parking që ke qef shkosh, ka po përmirësimet të ndjeshme tek spitalin, një infrastrukturë, në arsim e kudo. Prandaj, për mua si banor i fshat Mazhe Vogël, do t'jetë përsëri, e kuptoj shumë mirë që ai do të jetë përsëri Artur Bushi. Sepse ka një bepritje të shkëlqyer me popullin, një komunikim shumë të mirë. Është njëri që nuk njeh asnjë lloj ricveti. Është njëri shumë i pastër. Okej. Mirë, po për këto periferirat, pra aty ku je ti, Mazhe Vogël, aty është bërë ndonjë gjë apo vetëm Krujë? Po, jo, më se edhe këtu është bo, po të shishë gjitha për jesë bo, është bërë një rrugë për asfalt që shkon në Mallkuq, lartë ke Varrezët, është bërë një pjesë rrugës në Mazhe që prapë ke Varrezët, është bërë një pjesë rrugës në Mazhe të Madhe, në Budull, në gjithë periferit është punuar, jo se nuk është punuar, se gjitha për jesë bo në ati. Okej, mirë, dakord. Unë e përshtes juve, përshtes dhe këtajnë ashtë që është buqi. Edhe të tjetë përsëri këtaj jonë. Mirë, dakord. Falenderoj për telefonatën, do të shohim të tjera opinione edhe në Facebook. Samiaga shkruan, mirëmëngjes Andi, thotë, mirëmëngjes edhe nga Naime, çat votosh hajdutët, thotë, burrat e ndershëm si votojnë këta hajdutët, këto janë për t'i nxjerrë para vetingut. Zyhra Hoxha thotë, jo, nuk e voton kryebashkiarin aktual, sepse thotë është shumë arrogant. Gjithsesi nuk e dim se nga na shkruani, domethënë për të kuptuar që për çfarë qyteti apo për kë kryebashkiak apo kryebashkiake bëhet fjalë. Do të jemi me një tjetër opinion.
Okej, do të shohim një tjetër opinion në këto momente. Petrita Lervishi shkruan, jo, thot, sepse s'ka bërë asgjë, thot, për ne dhe komunitetin ton, thot, Zhul Dynjoja, thot, dile shiko, plera gjitha ndaj, thot, bëjnë si kur pastrojnë. Petrita Lervishi sërish nuk e din nga na shkruan, pra. Vladimir Ako shkruan mirëmëngjes nga Gramshi, po edhe kur të komentoni në Facebook mund të thoni që nga na shkruani, pra. Ju flas në Gramsh, thot nuk është bërë asnjë investim, veç se sheshi i qytetit është rindërtuar 3 herë, thot brenda këtij mandati aktual. Po sheshi është dhe kjo rilinja urbane, kështu që janë disa fonde nga qeveria. Mirëmëngjesi. Yes. Përshëndetje, nga na telefonon? Nga Divjaka. Nga Divjaka, po, Kokomani, Fredi Kokomani, si e kaj? Divjaka zotëri edhe ju i nderuar andi jeni një televizion i paparë. Po? Gjithë zona jonë, ju shikon me këto aparate që ka dalë të rinë që janë të edhe dyte janë. Edhe jeni i staqoj paparë, i staqoj tepër i komunikushëm, por po qepër të temi që keni vanë shumë Lejos, për kretarin e bashkisë, që ka Divjaka ashtë nga kretar që në rrasë nuk ka një tonë i, Divjaka nuk merë asë një votë, da qopën majtë da zë gjallë, do t'je përsëri i. Mu asë ka bërë një, asë ka bërë kejtë, ta e shumë i komunikushë me poplin, në rrugën, zyrë. Dhe dëgjone shumë i komunikushë me poplin. Edhe fmitë për lese njëzëve me komunikushën po së po. Po? Ja them që këtë bini se unë e hapa, ju kapa, ishi të këtë gjua të ju kështë shkru në Facebook, për shumë njëri u mirë, në më vend... Okej, pra në Divjak ju thoni e meriton rikonfirmimin. Po, këtë kokonesh i pari. I pari, okej, mirë. Dakor, të falenderoj për telefonatën. Liliana Torishta në fakt që në ndjekën e shkruan gjithmonë, foli për një problematikë që ndoshta nuk e kuptova shumë mirë dhe e ka sqaruar, thot, nxënësit dhe gjimnazistët e fshatit Zogaj, thot, vinë për ditë në Shkodër për të vazhduar shkollën dhe paguajnë nga xhepi lek, thot, se paguajnë për ditë nga xhepi lek, thot, jo sepse një familje, thot, ka dhe nga 2-3 fëmijë që shkon 60.000 apo 90.000 lekë të vjetra në muaj, pra paguajnë nga xhepi vetë transportin e fëmijëve. Ndoshta nuk dini bashkia apo Ministri i Arsimit dhe mund të ndryndes sepse nuk është pak, sepse do të thotë që atje në Zogaj nuk ka shkollë që janë detyruar të shkojnë në Shkodër. Liliana, të falenderoj edhe për serimin që bëhet. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi Andi, përshëndetje. Përshëndetje zoj, nga na telefononi? Neve nga Tirana. Nga Tirana. Ç'më thoni për kryebashkiakun 30 qershor? Po, kryebashkiaku jon. Jemi me Dvorës me fjalë, po na kap Tirana. Po jo, për kë voton? Ne po jo si që Ismailin. Vallai lumt ajo dorë për Vorën se na ka bolu lishte kudo me Vorë, Bërzull, Domje, Kashar. Halal ja vov zoti. Pra ju e votoni prap, po sa vite ka ai atje, Fiqiri Ismaili? Ka një 5-6, po gjithmonë po dëja, normale, se me këtë jo 5-6, ka më shumë, janë 2 mandate. Mirë ki se kam harru, po gjithsesi. Një 8 i ka se zbune, Iva. Mle pak që të shprejë se më ka plas zemra, Andi. Të gjoj? Mle pak sa të shprejhe, mama të lute mos ma mbyll. Po, falenderit. Po, pra jepi, ju të gjoj. Po, ne kemi ardhë normale nga Ana Veriut, jeme. Po, si kur të këshim qenë në pushtet Vallaj, do ishte bo lule Shqipëria kuda. Se me këto kriminel, që shkojnë ju futen njërzve brënda, nuk bëhet gjë. Po, inshallah do bëjmë në gjë, sa e di se do ju bëhet qefit gjithve. Po duhet që të futim studentat më përpara, se studentat si vret do të, kurse poplin e vret ki, sa është qenë. Ju do të protestoni në 16 shkurt, Normale dhe unë do t'jem ajo e parë që keni me më panë televizor, o e vrame, ose në kryer ministrë, e kam daminjen. Ose të bojmë kryer ministrë, ose për ndryshe do jem e vrame. Po pse kështu, që është kjo ekstremiteti madh, çfarë lidhje ka kjo? Qa më Andi, shkone prish shpia, do me prish unazëm. Po që ka bo unazëm, më Andi, që ka bo? Për zotin me targjuna. Shkone hesh dritat, shkone... E ditë është puna sa aty normali që si aman me ndërë me sonja. Kur, pashazojnë, si aman, se me qenë kishte hi, si ku do. Po kjo lanë grash, kjo fika të sakë, Brandi. Edhe, po e di kë ka në kraj, ka atë,
atë bakderin, atë turiderin që rritë të zgërdi, atë taulan balën. Okej, mirë, jo. A ka të bala që del aty. A i shkoj edhe ku shkuj ta jo gota, të i bosan tash që mos është djali i shokut tonë, i socialistit. Okej, mirë. Edhe kështu që inshallah do fitoj mos, do vetëm ta heqin ta shporin prej qeverisë për zotin na e tiu gjakun me pambuk. Okej, mirë, të falenderoj. Të falenderoj telefonatën, të shohim, ndoshta do të kemi mundësi që edhe të shohim aty në protest, me që thoni do të jem e para në protest. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Nga Gramshi flas. Nga Gramshi, po kënaqësi shumë mirë bëhet që le të themi identifikohet qytetin. Për atë kryetare e bashkisë që është, nuk u votojnë më, se asnjë punë nuk u zgjidh popullit, ven aty edhe atë shnim samanës që për gjoje ikin, mbi 100 herë kanë vajtur dhe punë s'na ka marruar. Na e kujton një emrin e atit Gramshit, unë e di, po për të mos gabuar. Urdhra? Na e kujton një emrin e kryetarit të bashkisë Gramshit, për të mos gabuar. Luljeta Dollani e ka. Luljeta Dollani, e zonja, po pse nuk ka bërë gjë e zonja? Ka bërë hallet e popullit që ka zgjidhur. Okej. Ato që ka bërë janë me fondën në shteti që andej, nuk janë se ka bërë. Mire, këto qendrat e bashkive paka shumë janë me fondën nga shteti, fonde qendrore. Janë bërë na e Tirana, nuk janë bërë na ajo. Okej. Mirë zonjë, të falenderoj për telefonatën, shpresojmë që të paktën për ju, me që ju nuk ishit e kënaqur, le të themi Gramshi të ketë ndryshim. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të përshëndes, nga na telefonon? Telefonon nga Tirana. Nga Tirana, po Velia ai duke sikur do të jetë prapë nga PS-ja. E meritoni tjetër mandat apo jo? Tani, më tepër se sa Lalieri nuk mund të kemi këtu në Tiranë më të mirë se Lalieri. Të të ndojnë të atyre të gjithë vitën, po me Lalieri nuk e zëvendëson asnjë. Ashtu, je i kënaqur me Lalierin, ë? Jemi shumë të kënaqur me Lalierin. Prandaj Lalieri i meriton edhe një mandat tjetër. Po në lagjen tënde ka bërë diçka domethënë se okej, në përgjithësi edhe një zotëri tha që ka bë, tha në qendër kështu apo atje në Sandorum ku jam unë, tha nuk është se ka bërë gjë. Lagjen tënde ka bërë gjë. Me flasim këtu nga Batoria, por nuk është bën, me thënë drejtën jemi si në periferi Batorës, po nuk është bën, nuk është punu si duhet. Jo, kemi mungesë kanalizimesh, mungesë rrugësh, mungesë gjithë ato mungesa kemi, por kemi nevojë, po atje Lalieri ka punu. Okej. Kemi na përfitje të kush, na përfit kamza me këni. Po mirë, po pse na lodhe pastaj që dhe mendimi për Lalierin? Ti ke Xhelalin atë. Po kemi Xhelalin, po s'po flasim as një aftë për Xhelalin, për Lalieri kur dalim në Tiranë na lëmë si njësi administrative votën për këtë do ta hedhësh ti për Xhelalin apo për Lalierin? Kuptimin si në Kamza apo në Tiranë, si quhet? Po të shohem se cili të dali këtu në Kamës, ta shohem kush të dali kandidat, sepse në mirë. Të në Kamës, prandaj. Mërsa mund të shprehemi edhe pak për protestat që bëhen thirrje për protesta. Okej. Mirë, dakor, të falenderoj. Nuk kuptova, domethënë e kisha thjesht kuptimin që për këtë hidhje votën, për atë të merrnim edhe mendimin, domethënë, sepse nëse gjithë mendimin edhe për Tiranën e ku dëgjon çfarë, por si njësi administrative je tek bashkia e Kamzës dhe voton për atë, atëherë do thotë që paka shumë atje do të kërkosh llogari. Adil Kaziu shkruan Oani, thotë në lagjen ku rrim ne, thotë a ka bo në një punë Velia, i thotë. Po se din që lagje ri Adil Kaziu. Adrian Pietri shkruan, mirëmëngjesani, thotë këtë votoj, thot, Erion Lalin Hajdutin, thot, i ka ardhur koha që të ika ti, thot, dhe Edi Drogës. Unë po që shkoj, thot, jam emigrant në Greqi, kam 19 vite në Kret, thot, në Hanja, unë jam për një qeveri teknike, prandaj u bëj thirrje të gjithëve në protestë për rrëzimin e qeverisë Hajdute fitore, kështu shkruan pra Adrian Pietri. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje nga qyteti Kukësit. Po nga Kukësit të gjoj shumë mirë, ju jeni me? Jemi në fshatrat e qendrës administrative të Tokajan. Dhe në fshatrin, jetojmë në fshatrin Brekinj, po si qendra administrative e lënë Mazdore vetëm për asnjë ditë nuk ka shkel një njeri përveç se për votat që vinë. Të
Të shofësh rrugën është një skandal i jetës dhe është një tmerr të shosh dhe do thush as 10 nuk kalojnë. Rreziku i njerëzve është sa më i madh çdo ditë në dimër. Po? Dhe gropat që janë edhe mber. Në fshatin Brekin kanë dalë ujërat e zeza në mes të fshatit dhe nuk kujtohet as një person, as i shnetësis, as i bashkis, as i qendrës administrative, apo administratori që kemi edhe të fshatit. As PS-ja dhe as PD-ja nuk kujdesen, vetëm vinë, blejnë në vot, vjedhin votat dhe largohen. Çfarë votash, si më don ti, çfarë votash mund të marrë qoftë njëri krah dhe qoftë tjetri krah. I ftoj ju mediat të vini në këtë fshat të shihni realitetin. Nuk është një gjë që po ju shtojmë. Po? Ne i bëjmë thirrje e deri tek Dirama nëse ka mundësi apo lut basha apo kush mund të jetë, dhe vinë ta shohin në realitetin. Për 30 vjet demokraci, fshati është shkatru. Prandaj s'dihet se kush do vi me vota. Vinë me ta muzika, bëjnë muzika aty dhe ikin, asnjë gjë nuk ka. Okej. Asnjë gjë, shnetësia për toke. Për toke shnetësia. Ta thirrësh doktorin do të thotë jam diku, s'jam diku dhe kur nuk thotë se ku jam. Një aparat për të marrë një tension nuk e përdor kurrë. Kemi shumë të mëdhaja, prandaj luftojmë të ndiqni këtë qendër administrative deri fshatit Turaj, Xhafere, Breki dhe Niç. Mirë. Të falenderoj për telefonatën edhe të përshëndes. Duhet të sqaroj diçka në fakt, Adil Kaziu që shkruajti o ande thot në lagjen Kurrim ne thot ka bërë një gjë veliej. Adil Kaziu është fqinji më i afërt, komshiu i më i afërt, nuk është se ka dhënë një koment, por pak a shumë e bën edhe si në formë pyetje, është fqinji më i afërt që na jep këtë koment. Okej, e ka bërë gjë në lagjen tonë. Tani secili ka dhe mendimin, opinionin e vet, por le të themi është ndriçuar pak ajo pjesë e vogël e rrugës aty. Kjo është ajo që ka ndodhur kohët e fundit, nuk e di çfarë mund ta quajmë këtë. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, të gjysh shumë mirë. Nga na telefonon? Nga Fieri. Nga Fieri, Armando Subashin keni kryebashkiak. Armando Subashi fiton 100% të votave dhe nuk ka burr nëne të fitojnë në Fier dhe gjithandej në tërë Shqipërinë. Po mirë, këtë burr nëne që s'fiton vetëm Bibinit, edhe mund të ketë, më pse s'mund më të ketë? O, hiqe, me veç apo nuk fiton dot. Po hiqe. Jo, vetëm Armando Subashi, po ajo LSI-ja mund të marrë vetëm skraparin, ajo PD-ja mund të marrë atë balja mësurin, të rëpojnë që është ajo për inersi, për atër të Azemajdarit, dhe Luli ka mbaruar më ti Andi, nuk është pra të punë. Dhe hirë pasa duartë se tje ke televizorin. Jo, unë jam këtu që të marrë mendimin tënë, po unë themi gjë në kuptimin e bisedës. Se ti the që LSI-ja merr vetëm skraparin edhe Luli bara mësurin. Po Luli momentalisht ka edhe Ballshin, që i majtër si zonë edhe e ka Luli. Ballshin, Mallakastrë, ne. Po Ballshin ja dha Mallakastra se ja dha Rama për LSI-n, more. Ditja po se di. Po dakor. Unë jam Mallakastriot. Unë jam Mallakastriot. E more vesh apo jo, ja dha Mallakastrioti ja dha Ballshin PD sepse nuk e di ti shikoj bojën në Lilmetës. Aha, kështu që nga historia. Po e di miru jam Mallakasiot 400 karat. Prandaj të pyeta, se kur thena fjene Mallakasa tash do të kenë. Prandaj të mu PD-ja nuk fiton zgjedhja asnjëherë sepse do vjen në burg ata që ka vjedhur këtë popullore. 25 vjet sa Aliu ka bërë namin. Okej, mirë. Edhe po të theme diçka ajo Tërpojanja që a isha ajo në Arbora që e bëri qenat e Diramën, jo vetëm qenë që nuk esha i, po ajo është maskarash një buqe keqe ajo. Të lutem. është një buqe keqe ajo që ti nuk i fole. Ti nuk i fole asnjë fjalë. Të lutem regjia, ju lutem. Okej, jo me këtë gjëra kështu. Jemi me etik domethënë, se bëmë ne batut bashk, kështu që të ruajmë etikën. Elvis Almuxha shkruan jo, thot, na janë mërzitur të gjithë. Shohim disa komente të tjera. Marian Gjoga komenton, Mirëvjosande thot, ne këtnej nga Laçi, thot, s'kene nevojë të votojmë hiç, thot, se PD nuk hedh kandidat. Okej, Julieta Kapa e komenton, Mirëvjosande thot,
Sigurisht që po, thot, Erioni meriton me punën që ka bërë të votohet për një mandat të dytë. Thot, Tirana ka ndryshuar shumë, nuk është si 4 vite më parë. Sigurisht, thot që ka akoma punë për të bërë, por Erioni është një djalë shumë punëtor, inteligjent dhe njeri mrekullueshëm. Ju uroj mjaft mbar, edhe ne Zhulieta Kapaj të urojmë mjaft mbar. Shoj pak këto momente si ka nisur qarkullimi automjeteve në kryeqytet, jemi ditë e hënë, një ditë që parashikohet të jetë problematike si fillim jave, por si është në të vërtetë na e vërteton Eldi Radio Taxi Lux. Eldi, mirëmëngjesit, përshëndes dhe të uroj javë të mbar. Andi, përshëndetje dhe unë ju uroj me gjithë zemrën një javë sa më pozitive për trafikun. Si ka nisur kjo e hënë dhe java? Aktualisht Andi flasin për një të hënë të vështirë. Po, Andi, është shumë e vështirë dita e nësotme, ka situata me të vërtet jashtë kontrolli me trafikun, rruga Durrësit të 3 akset kryesore kanë filluar një start me shumë ngarkesë. Duke filluar me rrugën e Durrësit, ka shumë probleme fundi autostradës, është e bllokuar zona Lapragës, ka trafik të rënduar pjesa që i bashkohet Sheshit Rilindja dhe pjesa tjetër që i bashkohet Qendrës për momentin është me situatë fluksit të rënduar trafik. Unë do jap vendodhjen time, jam në fundin e rrugës Sami Frashi, pjesa që tekzohet me bulevardin Bajram Curri, këtu ka një fluks trafiku të lëvizshëm, jo duke krijuar probleme. Kemi trafik të rënduar në rrugën e Kavajës, Andi, shumë problematike, kam një shërbim taksi që po lëviz në këtë zonë dhe më raportonte nga semafori i zonës Ysberishit, pra më poshtë se qendra e kombinatit. Dhe duke kaluar Mistomame, ish zonën e Mistomames, kalojmë tre dëshmorët ose ish mjestet mësimore, vazhdimi më poshtë drejt pallatit Meqenjeta, krahu i djathtë është i bllokuar. Por dhe krahu i majt ka intensitet lart trafiku, pjesa që udhton nga në ngjitje nga fabrika mjedhit ose nga rrethrotullimi që ndan pallati Meqenjeta me lëvizjen në anasjeltas qendër dhe vazhdimi drejt pjesës tjetër, pra drejt kombinatit, për momentin raportohet situatë me trafik të rënduar. E njëjta gjendje është tek rruga e Elbasanit, nuk mund ta përjashtojmë edhe rrugën e Elbasanit me shumë trafik të rënduar, pjesa që vjen nga zona e Saukut. Nuk ka shumë bllokime pjesa që zbret deri tek Fakulteti Ekonomik, por është e bllokuar më poshtë ambasada amerikane deri tek pjesa e bulevardit Bajram Curri është totalisht e bllokuar. Ndërkohë zhvillimet në Unaz, Andi, kemi situata me flukse të lehta, që nuk është shumë pozitive edhe segmentet në Unaz, të paktën mund t'ju jap një segment të bllokuar, pjesa që vjen bulevardi Jeanne d'Arc, e fillova me bulevardin Jeanne d'Arc sot, Andi, sepse pjesa lidhëse midis bulevardit dhe kryqëzimit rrugës Elbasanit, pothuajse të 4 korsit më poshtë se Ministria e Jashtme dhe deri te kryqëzimi i rrugës Elbasanit kanë trafik të rënduar. Më poshtë pjesa që i bashkohet bulevardit Gjergj Shpisha për momentin nuk ka trafik, qarkullojmë lirshëm. Ndërkohë krahu tjetër, kryqëzimi Donbosës Farmacia 10 dhe qendra Andi për momentin janë të kalueshme. Kanë intensitet paktën te stacioni i trenit, nëse do na ndihmoj pak regjia. Po, patjetër. Tek stacioni i trenit e kemi thënë është shndruar në kryqëzimin më të madh që lidh fundin e bulevardit Zogu Par me zonat periferike. Pra është kthyer në një kryqëzim mjaft të rëndësishëm për lëvizjen e zonave të njësisë 9 dhe 8 me drejtim gjithmonë qendër e Tiranës, pra kryqëzimi i stacionit trenit ka situatë me trafik, Siri Kodra me probleme, por dhe Jordan Misja të gjithë daljet drejt Unazës për momentin, sepse ndiqet itinerari pas Kuqan, Siri Kodra ose Jordan Misja dhe na afron më shpejt me Unazën se sa nga sheshi Shqiponja nga aksi kryesor. Pra mbetemi një anë e vështirë, një start jashtëzakonisht me impulse të larta, pra kanë shtyjnë gjithmonë mjetet drejt qendrës, por besoj që kjo javë, Andi, do jetë kulmi i trafikut për gjithë muajin, sepse kemi festa përpara dhe data 16 dihet që do jetë ditë e bllokuar me trafik. Pra kemi, besoj kjo javë do jetë java më e trafik gjithë muajit shkurt, pra. Mund të jetë, mendimi im, mund të jetë e gjithë java me intensitet të lartë trafiku nga hëna deri të shtunë. E kuptoj. Okej. Mirë, Eldi, të falenderoj, shpresojmë që kjo situatë e vështirë që ka nisur momentalisht në mëngjes ndryshojë disi në lidhjen e dytë me Eldin e Radio Taxi Lux rreth orës 8:35 minuta. Mbetemi pranë transmetimin e drejt për drejt, shkurtimisht ju njoha me zhvillimet më të rëndësishme të ditës së parë, por i kthehemi në temën e ditës së sotme, flasim për 30 qershorin, datën e përcaktuar, dekretuar për zgjedhjet lokale të vitit 2019, ju pyesim sot, kemi marrë diskutime shumë, me të vërtetë shumë interesante, në fakt, nga qytetet ndryshme të Shqipërisë, ju pyesim,
a do të votbesonit kryebashkiakun tuaj aktual në 30 qershor? Pra, normalisht, varet nga qyteti nga telefononi, mund të jepni mendimin tuaj pra për atë që drejton pushtetin vendor momentalisht dhe nëse do të rikandidohej, ju e konfirmoni apo jo? Pra, le të themi, ka bërim punë të mirë apo jo në bashkinë ku ju banoni? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mund të komentoni edhe në Facebook, në rrjetet sociale, ashtu lini shënimin, mendimin tuaj. Po, të dëgjoj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga na telefonon së pari? Nga Pogradeci. Nga Pogradeci. Po. Eduard Kapri është kryetari i bashkisë? Po. Okej. Është një nga kryetarët e bashkisë që ka jo PD-ja, po gjithë vendi. Është i mirë, jeni të kënaqur me të? Është i përsosur. I përsosur. Ka punuar, sa që ka punuar ai këtu në Pogradec, pa ndihmën e qeverisë. Po, ai është i PD-s. Qeveria më shumë i ka dhënë ndihmë, i ka dhënë Maliqit. Që Maliqi është sa një lagje Pogradecit. Më kupton? Po. Tani edhe vetëm me taksa tona, edhe me çark, vetëm nga zotësia e atij burri ka arritur që ka shtruar po gjithë Pogradecin, edhe nuk e dia një Pogradecin, po them me lagje, Goricë. Jo, nuk e njoh me vëndrejtë. Kam shumë dëshirë, por nuk e njoh kështu me detaje. E ka bërë sa të themi neve. Jo, ato lagje që janë lagje më të ashull, janë bërë komplet me asfalt dhe me ploçka. Të them diçka. Se Rama këtë ditë ka qenë aty në zonën tuaj, në Juglindje. Po, ka qenë Maliq, jo këtu. Jo, në Juglindje, po themi. Në Korçë paga shumë, po edhe aty. Po. Edhe tha, këto ditë nuk e se tha që dëgjova, tha, Pogradecin do ta marrim, tha, në 30 qershor. Do ta fitoj, tha Pogradecin, tha. Kështu tha. T'ja shikojmë burrurin, do ta fitoj Pogradecin apo s'ta fitoj? Do t'ja shikojmë. Megjithatë ai po mburret për shumë, thot vetëm do t'i le thot vetëm Kuksin Adelar thot. Po t'ja shikojmë. Me droga jo, ai Kuksi tha do ta marrin fare. Them tha që t'ja marrim edhe Kuksin tha. Po sa shumë vetëm Kuksi do t'i kele Dandelar. Po dita po ja prohet, ja 30 qershori erdhi, e do t'ja shikojmë prapë. Mbase do na bjerë, jo më 30 qershor, do bjerë çik më përpara, ajo do ketë shans për të qenë në 30 qershor. Se më 16 Shkurt ka zgjedhjet edhe do ta përmbysim. Ja, 16 Shkurt ka protestë, një zgjedhje. Ka proteste. Shikoj tash, edhe një vetë të vogël për këtë kryetarin e bashkisë do t'ja bëj një çik. Jam demokrat dhe jam uri mos ma naj. Edhe do t'ja bëj këtë vetë të vogël kryetarit të bashkisë se neve si demokratë e kemi votuar dhe do ta votojmë prapë. Por ne demokratëve na i ka kthyer para këskurrizin. Ka mbajtur 80% nga socialistët në bashki dhe 20% ka nga neve. Qa thua, ashtu që nga? Po, kjo është e vërtet. 80% i ka socialistët. Po mirë, po pse s'tua ti që... 20% ka demokratët. Po Rama, prandaj ju ka thënë juve do e marrë Pogradecin, se 80% i pas ka punën në bashkia. Ajo e ka thënë atë, po ne demokratë do ta votojmë prapë të gjithë atë. Unë megjithëse nuk jam aq i kënaqur sa duhet për këtë çështje e punësimit, po jam i kënaqur për gjërat e tjera se na i ka bërë jetën dritë. Në të vëra drejtimet. Okej, të falenderoj se bëjmë ndonjë batutë. Plasa ketë edhe jo një mandat, po e 2-5 tjera do t'japim. Të falenderoj, okej. Të falenderoj për telefonatën, më të marrim të tjera opinione, Vioni bëni pjesë programit, shumë diskutim interesante në fakt, edhe pse edhe pak minuta do jemi në komunikim. Mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes Andi. Mirëmëngjesi nëna, tani ti je në burrel aty. Në burrel. Ti nga flasun, ti e di s'ka ne me të nga burreli, pra nga burreli. Nezir Rizvani është kryebashkiaku juaj. Je i kënaqur apo jo? Përsaj për këtë temës që ke vendosur, unë bëj një propozim. Unë kërkoj që më mirë kryetari i bashkisë tjetë nga jugu. I bashkisë tuat të në burel tjetë nga jugu, e? Po pse? Po tjetë nga jugu, sepse këtu nuk e lënë kryetarin e bashkisë, njënja i halës, njënja i tezes, njënja i mezes, e ku di unë se qarë janë këta. Edhe ma mirë tjetë nga jugu, se ku ka qenë nga jugu. Ata që kanë qenë nga jugu e kanë bo burelin fush me lullje ku ishin këtu.
Prandaj unë këtë propozim kam, se unë u bëra tamam si juve gazetare këtu në telefon. Shumë mirë bëni. Shiko, gjithë se cili mund tjetë gazetar. Me denoncimet, me gjërat, pa tjetër që gjithë se cili mund tjetë gazetar. Shumë mirë bëni. Kretari i bashkis, të pak të njëherë vjetët duhet dali në për lagjet, ta shofi lagjet. Jo njerë, dhe dali disa herë. Ku borje, ku është lavazhje, ku janë tubat e tymevra, e ku janë fislishe që janë vunë për qytete, duhet dali ta shikoj nga i herë. Okej. Unë kam litë dhe jam rritë këtu, më ka litë dhe prindi këtu. Unë kam shumë nostalgji për qytetin e Burrelit. Okej. Hajde, nëna, unë të falenderoj për hapjen e telefonit dhe të uroj një ditë të mbarë, edhe u hecë të marë, se unë kam folë për gjithë gjërat, nuk më duhet me i zjatë ma, gjithë se kush i di vetë pun të veta. Hajde, qau, nëna. Qau, nëna, qau, të përshëndes, falenderoj. Sasha Dem që shkruan për rrethin e Gjirokastës, thot kryebashkiaka nuk ja vlen, thot LSI, se punon për militantët e saj, ndaj duhet të iki me vrap. Okej, shojmë tjetër opinion. Do të shojmë një tjetër opinion në këto momente. Okej, do të shojmë Avdyl Gjafa shkruan. Si ta votoj Floriana Kokën, thot, kur kam 20 vjetë që paguaj gjitha taksat dhe nuk kam asgjë, thot, Floriana ka bërë vetëm një gjë, ka blinduar bashkim. Floriana Koka shkrye bashkiake e Sarandës dhe Avdyl Gjafa do të thotë që në shkruan nga Saranda. Bedri Duda komenton, Rem Rama në Peshkopi është i mirë pritur, thotë mua Rem Rama, pra për të ka punuar mirë, ndoshta meriton një tjetër mandat. Përshëndetje. Okej, lexojmë një tjetër telefonat. Stefanos Dalibaj komenton, mirëmëngjes, thotë, asnjë kryetar nuk duhet të rizgjidhet, thotë, se zgjidhet vetëm nga partia. Njësoj janë, thotë, këdo që të vendosësh bën të njëjtat gjëra, thotë. Në Shqipëri dhe kryeministrin dhe kryetarët duhet në çdo 2 vjet, thotë, mos të shtrin dyshekun e vjedhjes, kur nuk duhet rizgjedhja në Shqipëri. Pra nuk duhet rizgjedhja për mandat tjetër në Shqipëri, thotë Stefanos Dalibaj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të përshëndes, mirë, nga na telefonon? Nga Selenica. Nga Selenica e Vlorës, po. Ju keni përparim Shametin kryebashkiak, e? Përparim Shametis kryetar. Po, kryetari i bashkisë, po. Po, pse se ullë pak zërin e televizorit, lutem? Mendoj se nuk e meriton të rikandidoj, të fitoj për sëri. Sepse nuk ka bërë asgjë. Po? Një gjë ka bërë. Qka njështë të ti pak në qytetin e Zenici ka sistemu në punë. Ande nga zonë të tjera nuk e di. Ka 3 vjetë gjithë zgjedhur ngujora tje bërna në bashkire dhe nuk një njëri në qytet. Dhe edhe që fitoj ka gjëna sësi, sepse ishte lësia në mes në pësën. E kuptoj. Okej. Mendoj se nuk e merito. Okej. Për e të kandidatur tjetër. Dakor, të falenderoj. Në Selenis përparim Shameti, si pas jush, nuk e meriton një tjetër mandat. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje edhe javë të mbarë. Edhe ndërë javë të mbarë, po nuk po të dëgjoj shumë mirë. Aja afron pak telefonin. Jam mirë për mbajun, po. Po së dëgjoga ishë mirë. Okej. Po? Përtaj për këtë bashkjakve. Mirë është që këta të bëj një mandat edhe fikin është mirë, po. Tani unë do flasin gjatë që mbaj mend që na fillimi i lëvizje demokratike dhe 92-shin edhe në tua radhë ka bashkjak në për zonat kryetar komune 3 vjetë bërja i mandat edhe blejnë par shqipmina në Tiranë. Jetë të tjerë kanë të punuar një jetë tërë jashtë si bjen do të. Edhe kështu që unë jam në Vlorë, po jam nga Tepelena. Po? Dhe do të them se kur bëjnë fushat këta, kandidatët janë bërë engjë, të edhe ndorën në qahë, do kini, do azilin, sa probleme kini, kjo rruga, kjo që do të bëjnë, sa nuk i masin mirë të senat me bugjetin. Po? Të u japin atyre më tasë, edhe shumë gjera ngele pa berë. Këtu në Vlorë, përsa u përket kanaleve, pastrimit kanaleve, këto punë bëjnë në gusht, se atere kanali nuk ka ujë, dhe ngarkohet makinave ikën jashtë. Jo të rrjati në antë, kur djenë Shqiprapit e brenda. Këta i shikoj, i lep të punë për ndime.
Dhe kryebashkiaku janë i Vlorës, mirë ka punuar, po ka vetëm letat e tia, këtu ku banë ju nuk bën një rrugë. I ndajtja sa rrugë, sa do që ndajtjin koka ai, nuk i ka bërë 2 vjetë, rruga ka filluar të prishet. Sepse të edhe dysh stresa me asfalt, e të dalin 6 cm, unë nuk e di. Edhe është si puna saj që 1 metër kub beton bëhet me 3 kuntal, jo me 2 kuntal qimend ose me 1 gjysmë. Dhe ka filluar asfalti tani shkoqet në dorë. Edhe kështu që të punë, sa do që i dajti këtu ai nuk u bëhet sakt. Prandaj kryebashkiakët mirë është që atë që bëjnë në fillim në kushat ta mbajnë për gjithje. Ka një gjë tjetër. Po, shumë shkurt, lutem. Nuk të le polici. Falenderoj. Alex Tole shkruan në Facebook, përshëndetje Andi, thotë, unë jam banor i Bashkisë Poliçan, thotë, dhe përsa i përket të mësuar interesante, thotë, unë dhe pjesën e madhe banorët Poliçanit, jemi shumë të kënaqur, thotë, me kryebashkiakun tonë, sepse ka bërë punë dhe më kryesorja është i pakorruptuar, thotë, ndaj ne do e votojmë përsëri Adriatikun, se është i vetmi, thotë, dhe i duri për Poliçani, respekte nga Aleksi. Okej, të falenderoj. Vera Gursi Kore shkruan, jam një qytetar i njësisë numër 6 në Tiranë, thotë, dhe më vjen turp kur dalë në rrugë, thotë. Rruga është për turpo Andi, thotë, dhe kryetari i bashkisë vjen vetëm kur kërkon votën, dhe unë jetoj fiks, thotë, ku ndahet njësia 8 me njësinë 5. Dhe e njësisë 5, thotë, pjesën e saj i ka bërë rrugë dritë, thotë, ky joni akoma është në gjumë. Okej. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Andi, shiko, mund të flasë jashtë kësaj teme? Po, patjetër. Jo se më intereso se dhe unë qytetari kësa Republika jam, po mbi këtë kam për një problem personal timi. Po, ju gjoj, patjetër. Atëherë, që më zgjatëm, kam një shtëpi private në një pozicion të Tiranës, unë kuptoti, dhe shtëpin faktikisht e kam me çevertikat. Po duke qenë se është një ndërtesë e ndërtuar para 91-shit, unë kuptoti, më njifet vetëm toka, jo ajo që është ndërtuar... Jo ndërtesa, jo objekti. Ndërtesa. Kam shku ka Luizmi, është një VKM e Korrikut 2018, kam paraqita ashtu si që kanë kërkuar komplet dokumentacionin, kuptoti, dhe aplikimin e kam bërë me 10 dhe se s'duhet të zjatëm shumë mësët maj dhe juve, në datën 10/10/2018, pra me 10 tetor të 2018, dhe deri tani nuk ka marrë asnjë lloj përgjigje. Nuk e di çfarë ndodh. Unë kam shkuar një 2-3 herë atje, po nga që jam i kushtëzuar se jam dhe në marrëdhënie pune dhe s'kam mundësi të rrihesh në një radhë, një fluks i jashtëzakonshëm. Duhet të shkosh të interesohesh prapë atje, domethënë, se ata do të japin atë përgjigjen e letrave dokumentacionit. Okej, të falenderoj telefonatën. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zonë mirëmëngjesi, nga na telefononi? Urime për emisionin. Nga Tirana. Nga Tirana, po, Jam një zonë nga Tirana. Jam me 2 fëmijë të vegjël, me burrin të smur. Vetë jam e smur. Jam pa shtëpi, rri mes 4 rrugëve. Pa ndihmë, pa gjë se ma ka hequr dhe ndihmën ekonomike. Tani i kërkoj ndihmë shtetit edhe popullit shqiptar nga do që më ndigjojnë. Aktualisht rriket jani, jemi forri me një zonë, veti 11. Veti 11? Veti 11 me një zonë. Banoj këtu ke rruga Burgu ke Jordanisja, ke shinat aty. Jemi shumë keq, jemi gjithë të smurë. Larkë shtirë shtëpia, jemi një katastrofë shumë të keqe, gjendje shumë të keqe. Edhe vetë më kanë thënë ushtru në spital, për s'kam ku le dhe djalin e vogël, se kam dhe djalin 7 vjetë. Më kanë thënë ushtru në spital. E kuptoj. Ju lutem shtetit, qeverisë, edhe ku do që më ndigjojnë popullit shqiptar, të vend dorën zemër. Ju lutem. Okej. Mirë zonjë, të falenderoj të përshëndes për telefonatën, vjen shumë keq për situatën tuaj, nuk të shohim të paktën aq se në takon të përcjellim historinë tuaj apo kushtet e vështira që ju jetoni, aq shumë veta në banesë fakt edhe pa të ardhur fare, thotë skema e ekonomike është me të vërtetë e tmerrshme.
Nuk kemi kohë për sot, kemi funduar hapësirën e telefonatave, komunikojmë së bashku, folim pak për zgjedhjet lokale, shumë diskutim edhe interesant, fakt mendime shumë ndryshme nga gjitha cepat e Republikës së Shqipërisë sa i përket zgjedhjeve lokale, kryebashkiakëve aktual që meritojnë apo jo njëri kandidim. Kohën e kemi përpara, do të rikthejmë këtë temë edhe më vonë, pra në momentin që ta afrohen shumë zgjedhje lokale. Ndajemi për momentin, pak sekonda reklama, mos u largoni. Ndiqni edhe një herë titullin e gazetave për sot, për ata që humbën në orën 6:30 mëngjesit dhe rreth orës 8:35 shohim edhe një herë situatën e trafikut. Shpresojmë të ketë përmirësim sepse në orën 8:50 ishte një situatë me shumë trafik. Deri atëherë më të kofshim.